adresimi i presidentes sot e that pra që ishte u doksikon i adresim para OJQ-ve. Apo jo, por... Po, fjalimi po, ishte me fol në një konferencë më shumë me ndërkombëtar. Pse për duke nuk qëndrojnë në salë? Për të raportua aty se qarë për bënë Kosova, po nuk ishte një raportim i presidentes para deputetëve. Dhe vendoset pra ta bojkotoni si parti? Si... Po, kemi bojkotona, kemi bë komtesë publike. Se për i shërben partijës jo, për shtetë? Jo, si ka është qëndrimi, unë nuk do me hyjë tek ajo që është ja bojkotit të partijës. Ajo është presidente, ajo e din, qa ban, por mendoj që presidenti i vendit i Kosovës duhet raportoj dhe jo të moj fjalim. Dhe sot ishte fjalim si pasi? Fjalim ishte. Ishte fjalim para OJQ-ve dhe para ndërkombëtarve të ndryshëm për Kosovën, për ta rritur atë se çka po bojmë dhe si kanë bërë ata të tjerë. Së është punë saj, ja. Mësë po e kompetenca t'i ka të kufizume, ajo është noter, nuk është si që po prezentuat. Dhe po të reagime, nëzit të reagime, se dëmës pjesa kur tha që nuk ka, së Kosova sot nuk ka tregtar ku fish, tha, pra i referua thaqet, presidentit. Po nuk ka pas, unë nuk e besoj që ka pas nëherë tregtar ku fish. Ka pas njës t'informuar që Serbia ka marrë fund, për shemull, ata që kanë punu në institucionet mbrojtjes popullore, ta të hershme, a ne e knej kufinit, ata kanë pas informata para nesh që Serbia po hum. Nësa se i përket të qështjeve që kanë të bojnë me tregtarët e kufive, unë nuk e mbroj këtë rast thaqin, por du të them që ju në qovë se keni ledzu kujtimet e disa, duke përfshi edhe kujtimet e Zotit Hill, edhe të disa personaliteteve të caktuara, pikrisht për shkak të qëndrimit e ti të fort, edhe në Rambuje, edhe në takime ndërkombëtare, kam thonë që s'po merret kërkush vesh me te. Me gjitha te, kemi ranë në një ujdi dhe kemi pa që rruga e vetme është kjo, rruga e bisedimeve. Dhe nuk ka nevoj, kur e shiti, sa e shiti, cila ka qenë marveshja për këtë farë tregti e kufish. Basë ju ka referuar këtemi idejës së shkëmbimit të teritorit. Muare, une, shiko, kjo është pjesë e politikës e cila ka pranu me firma, ka pranu atë qeverisjen e përbashkë në Kosovë me strukturat sërbe, do thot, me partijë politike sërbe dhe me kompetenca të kufizuar të një autonomie të kufizuar. Ka pas një manshkëveshit e tila, din ti? Ka pas. E, të një nëse ka pas, atër mos i sulmo ata që ta kanë shtru rrugën ty për mu bo presidente, për mu bo kryeministër, por thuj që unë disa qështje po përpiqem me i përmirësu. E kemi pa që ka qenë gabim, mund të ketë gabime, ka mund të ketë bërë gabime rrugova, mund të ketë bërë gabime thaqi, mund të ketë bërë gabime se i diu, krejtë me radhë, gjithë kemi bërë gabime, dhe hadë t'i përmirësojmë gabimit, këto së qenë gabime individuale, këto e në gabime të shtetit, edhe Vjosa asat që është presidente, po edhe Albini, në qofë sa ata gabojnë dhe kanë të meta në kryen e dhe tyrave të tyre, nuk gabojnë ata individualisht, gabon shteti. Themi, shumë pak e përmendu që kënë në fjalimet e saj. Zonja Osmani, adresimit e saj, nuk përmen emra. Po, mos ta përmend se nuk vujnë njërës të UÇK-s me i përmend Vjosa. Por, me qëta të është lidere shtetet, është para shtetet. Nuk vujnë. Ajo e ka, është e njohën për atë punë, e një politikas ose qëndrimit e saj kanë qenë vazhdimisht në disi dëftohura me UÇK-n. Nuk ka pas qef shumë me... Ajo është e dashurume, dhe të thëja, në rrugovizëm, që e quna ja, dhe mendan, nashtë ashtu mendan, ose dëshran që gjithë shka t'ja përshkruj presidentit rrugova. Dhe unë s'po du më jam hua sa ti asni të arritur. Hade, i qesim në një
krasim i krasuim edhe atë edhe këtë që kanë bërë. Por Hashim thua që i ka respektu rrugovën më shumë se këta që për respektuaj, që po thire në rrugovinë. Me gjithë kritika që i kishte pas ndajti, në fund kishte përvënduar për t'i bërë homazhe tek varri, pra për t'i përkullur tek varri. Pa tash, shiko, unë po them, kritika, edhe unë që po flasë sot, kom kritika bol me siguri që kanë me fol, me ashtu, por nuk jemi në një situatë, dhe të thëja, në cilën e kemi luftu njëni tjetër, na se kemi luftu njëni tjetër, na kemi qenë të angazhum për shtirimin e Kosovës. Edhe këta që kanë qenë paqësorë, edhe këta kanë pas dëshirë. Dhe historiantë letë merën me këto vlerësime, ne, si, ata, po themë, se po ne, kushdo që tjeti zgjedhur i popullit, me shërby popullit, duhet merët me interesat e popullit dhe duhet, po, duhet ta luftoj çdo veprim përmes cilit dikush ka mujt me shkel kushtetutën ose ligjet e vendit duke e keqpërdor pozitën që e ka. Po, dhe kejt në fund...